Greqia është përfshirë nga grevat dhe protestat kundër projekt ligjit të ri të punës të propozuar nga qeveria e kryeministrit Mitsotakis. Siç njoftuan sindikatat, kërkesë kryesore është tërheqja e paketës së masave për rregullimin e kohës së punës, e cila siç pretendon ajo, përbën një dhuratë për interesa specifike të punëdhënësve. Zgjatja e orarit të punës deri në 13 orë nuk është zgjidhje, lodhja nuk është zhvillim, qëndrueshmëria njerëzore ka kufi, u shprehën drejtuesit e sindikatave. Në të njëjtën kohë, Konfederata kërkon një ulje të orarit të punës, siç thekson, java e punës 37.5 oreshe është shoqërisht e drejtë dhe ka rezultate pozitive, aty ku është zbatuar në praktik. Sindikatat njëkohësisht kërkojnë rivendosjen e pagës të 13 dhe të 14 dhe rritje të pagave, ndërsa qeveria thotë se masa për rritjen e orarit të punës është opsionale dhe e artuar për të ofruar mundësi më fleksible punësimi. Sindikatat argumentojnë se është në fakt e detyrueshme dhe mund të minojë të drejtat e punëtorëve, veçanërisht për ata në pozicione me paga të ulta ose të pasigurta. Në portin e Pireut, ku shërbimet e tragedeve u ndaluan, përfaqësuesi i sindikatës, Apostolos Kipreos, e quajti projekt ligjin monstruoz dhe tha se reduktimi i stafit dhe mungesa e masave të sigurisë i vinin në rrezik si ekuipazhin, ashtu edhe pasagjerët. Να μην κατά τη συμβουλή προσφύγηση.